Miqë të ekranit të televizionit të kulturës shqiptare, për shëndetje. Jemi sot në emisionin Një jetë, disa histori, ku do të flasim për historinë e një rrjeti. Në fakt, është një rrjetë zonjash, vendimmarrëse, në Shqipëri, po që ka lidhje shumë të forta me Shtetet Bashkuara të Amerikës. E para sepse u krijuar për shkak të investimit që Instituti Amerikan për Demokraci bëri për këtë zonja, për të kualifikuar në leadership, dhe së dyti ndryshoi shumë nga mentaliteti i atyre zonjave që ndoshta vinin nga subjektet politike, nga mediat, ku shpeshherë politika është shumë intensive, por që në fund-fundit arrin të shkrinë këta kufi dhe të bashkëtojnë dhe të punojnë së bashku. Eftuara ime speciale për sot është zonja Elira Çepani, ajo është drejtuese e rrjetit Barazin Vendimmarrje, por që ka shumë histori të cilat do të na sjellë sot në studio. Mirë se erdhët në televizionin tonë. Mirë se u gjeta dhe shumë faleminderit për ftesën në këtë televizion kaq të veçantë edhe kaq të vlefshëm do të thoja, jo vetëm për gjithë shqiptarët e Amerikës, por edhe për neve që jetojmë në Shqipëri, që ndjekim Amerikën me shumë dashuri edhe me shumë interes. Elira, arsyeja që jemi bashkë sot është ajo që na bën edhe më bashkë, është historia e një rrjeti. Është një rrjet i cili i ka mbjetuar, po thuaj se 10 vjet? 10 vjet bën këtë vit. Pra, i ka mbjetuar një kohë jo të vogël. Jo të vogël me gjithë problematikat që ka shoqëria civile dhe me gjithë vështërsitë që ka shoqëria civile në Shqipëri. Është arritje e madhe. Është një rrjet i cili është shumë afër Shteteve të Bashkuara të Amerikës për disa arsye që ne do t'i specifikojmë së bashku, por mbi të gjitha është një rrjet i cili arriti të identifikojë disa gra aktive që bashkëtojnë mirë me njëra tjetrën, por që dinë zbulojnë dhe problemet që ka shoqëria shqiptare. Unë do të thoja që është një grupim grash dhe vajzash, cilat revolucionarizuan iden e të punuarit bashkë për kauzat ndryshme për te bindjeve politika. Në vitin 2005-2006, kur Instituti Amerikan për Demokraci filloi një sër trajnimesh akademi leadershipi për gratë dhe vajzat vendimarëse në Shqipëri, ishte një situatë në cilën nuk mund të mendoj kurrë që edhe sot është e vështirë, që partitë ndryshme, njerëz nga partitë ndryshme politike të mbledheshin bashkë për kauzat caktuara dhe të qëndronin bashkë për një kohë të gjatë për të bashkëpunuar me njëri tjetrin. Nga vetë gratë cilat ishin brezi parë, brezi dytë, brezi tretë i kësaj akademie, lindi ideja duke parë se sa e mirë ishte koherenca, sa i bukur ishte bashkëpunimi dhe sa real mund duke një ndryshim që ato mund sillnin së bashku, lindi ideja për të krijuar një rrjet grash dhe vajzash në të gjithë Shqipërinë. Për te bindjeve politike, për te ndryshimeve që ato mund të ndanë, ato zgjodhen bashkimin, zgjodhen që të punonin bashkë për atë gjën për cilën besonin. Pra që ishte kauza e fuqizimit të vajzave dhe grave në vendimarrje, por edhe në çdo fushë të jetës. Përzgjedhja e grave edhe vajzave në atë kohë nga Instituti Amerikan për Demokraci ka qenë shumë interesante, sepse ishte 50% nga partitë e majta, 50% nga partitë e djathta, dhe një përqindje shumë e vogël mes tyre ishte edhe nga shoqëria civile dhe nga media. Duke besuar se bashkëpunimi i grave dhe vajzave në të gjitha fushat, në pozicione në ato që ishin në pozicione vendimarrëse, mund sillte një ndryshim real. Ishte një ëndër e madhe në atë kohë dhe nuk dija e do funksiononte. Por me sa duket, dëshirat që vinë nga vetë ngrupimi, janë ato që realisht realizohen pastaj edhe arrin të bëjnë gjërat më dha. Sot mas 10 vitesh, ne jemi këtu dhe jemi ende një shëmbull dhe një model i shkëlqyer se si një shoqëri mund të funksionojë shumë bukur në bazë të kauzave dhe të mos ndahet në bazë të polarizimeve politike apo edhe të ndryshimeve të tjera. Për te çdo prejardhje gjeografike, se qëtash partjake, mendimeve të ndryshme, gratë tona zgjodhen këtë modelin e bashkimit dhe në çdo aktivitet, në çdo nismë që ne kemi bërë në këto 10 vite, është ai model që ka krijuar edhe disa modele tjera më pas, pra ka krijuar këtë efektin e përhapjes së rrathëve në ujë, edhe përsa i përket bashkimit të grave në parlament, edhe bashkimit të grave në këshillat bashkjak. Kështu që ka qenë një shembull shumë i mirë që bashkëpunimi dhe bashkimi e bën ndryshimin. Do t'i shkojmë pak më në gjenezë këtij fenomeni. Pasi
nuk marrin përsipër të bëjmë historinë e një rrjeti, por pak copsa nga historiku I këtij rrjeti. Nuk mund të rim pa përmendur zonjën Sasha Pajevic, e cila është frymëzuese dhe e shumë këtyre harmonive, nëse mund t'i quajmë kështu midis zonjave, që në fillim vinin me ato mdhefet partiake, po që shumë shpejt arritën të shkrijnë, të paktën në orët e trajnimeve së bashku, por dhe në ato aplikime që u bën në disa rrethe të Shqipërisë. Nuk mund të rim pa përmendur zonjën Mirela Sula, e cila po bën akoma histori, por unë duhet ndalem pak tek juve, sepse juve vini dhe merrni një rrjet që tashmë është kalcifikuar, ka kapur shumë nga problemet që përjeton shoqëria shqiptare për shkak të politikës, por edhe problemet shumë të sociale, të cilat rrjeti mori përsipër ti prekte deri diku, kush është Elira Çepani? Për ata që e njohin, por dhe për ata që nuk e njohin më shumë. Unë në fakt kam Është vështirë të flasësh vetëm e parë, shumë vështirë. Në fakt e kam patur ëndra jetës time ka qenë gjithmonë që unë të punoj në shoqërinë civile dhe të punoj për drejtat e njerëzit. Domethënë ishte një ëndër e plotësuar dhe kam punuar gjithë jetën edhe me të rinjtë, edhe me komunitetet nevojë, edhe me gjithçka tjetër që më lidhte me terrenin. Prej pak vitesh unë jam kthyer në Shqipëri pas një jete të gjatë jashtë vendit. Unë kam lindur në Meksik, jam rritur në Kubë. Dhe më pas kam kaluar, kam studuar dhe kam jetuar rreth 14 vite në Itali. Kështu që u ktheva në Shqipëri me një nismë për të bërë diçka për vendin tim, edhe për ta njohur më mirë vendin tim edhe për të kontribuar aty. Unë kam këtë shprehje që her pas here e përdorim të gjithë që guri është i rënë në vend vet dhe besova se nëse shumë të rinj do ktheheshin nga ata që studionin jashtë, mund të bënin një ndryshim për Shqipërinë. Dhe pikërisht në këtë kuadër krijuam edhe rrjetin e studentëve shqiptar në botë, që ishte një rrjet. Pra ju keni drejtuar rrjetin e studentëve shqiptar. E kemi krijuar një grup të rinj që ishim që studionim jashtë për momentin, e pam që ishte më mirë të krijonin një grup interesi. Ekziston, tashmë është bër prej është ka më shumë se 12-13 vite eksperiencë që ekziston dhe vazhdon dhe është hapur edhe ndaj të rinjve që janë në Shqipëri. Më parë ishte vetëm për të rinj që ishin që studionin jashtë. Dhe ka bërë shumë nisma përsa I përket thisjes së trurit, kthimit të studentëve, por edhe qarkullimit. Ne është ai koncepti që ne I quajmë qarkullimi I trurit, që edhe ata që janë jashtë duan të qëndrojnë jashtë për arsye nga më të ndryshme, të mos harrojnë dhe të kontribuojnë për vendin. Ajo që unë besoj fort personalisht është edhe Shqipëria ka treguar këto në historinë e vet, është diaspora, është një mbështetje jashtëzakonshme për zhvillimet e vendit, sidomos Shqipërisë. Dhe ajo që unë kam besuar gjithmonë është që në qoftë se ndryshimet mëdha do vinë në Shqipëri dhe duhet vinë, janë ata shqiptarë që jetojnë në Amerikë të cilat do t'i sjellin. Për arsye nga më të ndryshmet, që kanë kontribuar gjithmonë, I kanë gjithmonë sytë drejt Shqipërisë dhe Shqipëria ka një nevojë të jashtëzakonshme për një frymë mbështetje nga ata shqiptarë cilët jetojnë në diasporë kudo në botë. Edhe praktikisht nuk e dinë nëse ne jemi 3 milion popullsi, sepse kemi pafund shqiptarë që jetojnë në çdo cep të botës. Jo vetëm të rinj, por edhe familjarë, edhe fëmijë, të cilët kanë për të dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për vendin. Kështu që duke besuar këtë, neve menduam që të krijonim këtë rrjet që të gjitha këto kapacitete të jashtëzakonshme që janë jashtë, t'i lidhnim edhe t'i bënim një urlisë të paktën për të kontribuar në Shqipëri, qoftë fizikisht, qoftë edhe nga larg. Dhe duke besuar këtë dhe duke besuar edhe kjo, unë e drejtova këtë rrjet me shumë dashuri, me mira studentët të rinj që janë kthyer në atë kohë, edhe nëpërmjet iniciativave të ndryshme të thithjes së trurit, kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm duke sjell kultura të ndryshme, duke sjell know-how të ndryshëm, duke sjell A kanë gjetur terrenin e përshtatshëm, le të themi, në Shqipëri? Ajo është një bisedë, pastaj shumë e gjerë. Jo gjithmonë gjendet terreni në Shqipëri. Domethënë, si për sa I përket rregullt punës, si për sa I përket reintegrimit social të kulturor të atyre personave që kthehen nga jashtë, është ka vështirësitë veta patjetër. Por unë shoh një dëshirë të madhe të rinjve për të dhënë kontributin për vendin e tyre. Kam pozitive. Dhe janë kthyer shumë. Domethënë, nëse në 2005-ën kanë qenë rreth 5% të rinj që ktheheshin nga studimet, deri në vitet 2012 që unë kam 2013 që unë kam drejtuar rjetin,
është rritur në 55%. Pra në statistikat që ne bënim gjatë asaj kohë. Kështu që dëshira për të kontribuar është e madhe. E rëndësishme është që të krijohen mundësit dhe kanalizimet e duhura që këta njerëz, kapacitetet që kanë, të mos investojnë vetëm në vendet ku jetojnë, por patjetër të investojnë edhe për Shqipërinë, sepse Shqipëria realisht ka shumë nevojë specifikisht edhe në këtë moment që ndodhemi. Si do të jetë e mundur një organizaci, rrjeti, barazim vendimarrje, apo rrjeti studentëve shqiptarë në përbot të imponohet politikës shqiptare aktuale, që duket se i kanë mbyllur shtigjet e shpresës për shqiptarët e mirë, le të themi. Është një frym e cila vërtet për momentin ka një problematik akute, do thoj unë, pjesa e shqiptarëve të mirë. Dhe pjesa e promovimit të ndajmë të tillë shqiptarë, tek pjesa e promovimit të vlerave. Ajo që unë po thoja përpara është unë kam pasur gjithmonë ëndër që të jem aktive në shoqërinë civile, që të punoj për drejtat e njerëzit, të mbështes ata njerëzit që nuk kanë zë dhe të mundem t'ju jap zë, duke qenë se drejtoj organizata dhe rrjetet të cilat janë kanë një fuqi grupimi për të pasur më shumë zë. Është shumë e rëndësishme që sot ne të zgjedhim të japim zë vlerave dhe të mos zgjedhim të promovojmë çka është negative dhe çka nuk duhet promovohet. Fatkeqësisht në Shqipëri aktualisht kemi zgjedhur edhe të promovojmë ato gjërat negative. Edhe media vet nuk promovon modelet e duhura, nuk promovon vlerat e duhura. Edhe sistemi edukimit, edhe sistemi politik, edhe tregu i punës, pra ka shumë problematika në të cilat vlera është luftohet goxha nga anti-vlera, dhe me thëmë për të thënë në gjuhë popullore. Kështu që ka nevoj Shqipëria për momentin për një lëvizjet madhe e cila promovon vlerat, promovon të mirën, promovon një të ardhme e cila tjetë me rënjë në atë që ka i duhet vërtet Shqipërisë, në atë që ka shqiptari realisht e ka në zemër. Dhe realisht e ka në mënyrën se si ka jetuar ndër vite. Kështu që leta, për mua, duhet pa tjetër që gjithë bashkë të bashkohen. Si do të realizohet kjo lëvizje, nga do të nisi kjo bashkim, në kushtet kur perceptimi jonë në base është i gabuar, ne na duhet të komunikimi me juve për të krijuar një perceptim më të sakt për realitetin atje, duket sikur ka një mosbesim të madh ndaj shtresës që drejton Shqipërinë realisht. Dhe duket sikur nga krahu tjetër shoqëria civile është mekur, është zbehur fuqia e vet. Nuk di nëse e ka pasur ndonjëherë në maksimum, do të thonë si do të vi kjo lëvizje, nga kush? Dhe si do të ishte më mirë? Unë do të thoja që ka shumë rëndësi që çdo qytetar shqiptar që jeton në Shqipëri apo që jeton jashtë vendit, kuptoj që vetëm duke reaguar edhe duke qenë aktiv në politikat vendimarse, mund të ketë zërin e ti dhe që duhet pa tjetër të ketë zërin e ti për jetën e vetë. Vërtet, ne kemi një kast vendimarse së cilit i zgjedhim edhe i kemi mandatuar për të marrë vendime për ne, por kjo nuk do të thotë që gjatë kësaj kohë, qytetarët jenë totalisht jo aktiv përsa i përket vendimeve që merren për jetën e tyre. Do të thënë, nëse ka një problem në Shqipëri aktualisht, është mungesa e aktivizmit të qytetarëve pra të terrenit, të cilët të marrin pjesë në proceset vendimarrëse. Nga ana tjetër, mungon pjesa e dëshirës dhe e vizionit për të bashkuar gjithë bashku për një kauzë të caktuar. Pikërisht prandaj unë them që rrjeti barazim vendimarrje ka qenë dhe është një model i jashtëzakonshëm se sa bukur mund të funksionojë bashkimi që bën fuqinë. Që nuk është në 2008 mund të duke një ëndër e cila nuk mund të realizohej, ashtu si shumë gjëra her pas here ne i heqim anash dhe i shohim me skepticizëm, por nga ana tjetër them që eci, arriti të eci, të mund të bëjë diçka ky. Bëri modestisht ka bërë revolucion në mënyrën se si gratë dhe vajzat kanë reaguar, kanë pozicionin e tyre në vendimarrje. Dhe e them modestisht, po në fakt janë bërë jashtëzakonisht. Kanë ardhur progresivisht? Kanë ardhur progresivisht, por ne nuk kurse besojmë shumë të shifrat. Me gjitha të, nga ana tjetër, do me thënë, shifra janë
shumë më të larta se sa që kanë qënë disa vitën parë. Sot për shumë kemi 39 gra në parlament për shkak të iniciativave legislative që ne kemi ndërmarë si lëvizje e gruas në Shqipëri, për ndryshimin e kuotës edhe për fuqizimin e grave dhe vajzave në vendimarje, ka 50% në lista në këshillat bashkiak, pra edhe në pushtetin vendor, pra jo 30, cili për mua 50. është 50% dhe 1 në 2 mekanizme, i cili është një mekanizëm revolucionar edhe për sa i përket vendeve të tjera të botës, edhe vendeve të tjera të rajonit. Edhe Amerikës, që, mas, edhe Amerikës e cila po, ka problematikat e veta në pjesëmarrjen e vajzave të grave në vendimarrje. Efektiviteti pastaj mbetet për të diskutuar. Mbetet për të diskutuar edhe ai grave dhe ai burrave. Pra mbetet për të diskutuar sistemi në përgjithësi, por ajo që po thoja është ne nuk besojmë te shifrat, besojmë tek fryma. Dhe fryma e dur bën ndryshime shumë të mëdha. Edhe vetë alianca e grave deputete, e cila funksionoi në mandatin e kaluar dhe është rikrijuar në këtë mandat në Shqipëri, ka bërë ndryshime të mëdha edhe legjislative, por edhe për sa i përket frymës në parlament. Patjetër që ka shumë për të bërë, mbetet shumë për të bërë, por modeli i duhur është ai që duhet promovuar. Dhe ky është modeli i bashkimit që rriti grave barazim vendimarrje e ka bërë që në 2008-ën. Dhe vazhdon ta bëjë në nisma nga më të ndryshmet për fuqizimin e grave dhe të vajzave. Është e rëndësishme, pra, do me thënë, do njëherë duket si gjë shumë e vështirë për të bërë në Shqipëri, por ja që mundet, ja që ekziston dhe ja që bën ndryshimet më dha. Kështu që pse mos bëhet edhe në nivellet e tjera, për të krijuar një të ardhme më të mirë për fëmijët tanë. Do të thënë kjo është për t'i lënë atyre një Shqipëri edhe për ta pasur edhe për vete, pse jo? Për ta pasur Një Shqipëri nga e cila njerëzit nuk duan të ikin, por duan të qëndrojnë dhe të kontribuojnë. Edhe një Shqipëri në cilën edhe ata që janë jashtë duan të kthehen, të investojnë, të ketë ura bashkëpunimi nga më të ndryshmet. Pra, jo një Shqipëri që anatemon të mirën edhe që largon vlerat, por një Shqipëri që i tërheqë të gjitha këto. Dhe për mua është ende e mundur, ndoshta edhe në momentin aktual që Shqipëria po kalon shpresa nuk është në nivellet e duhura, ka rënë shpresa e çdo shqiptari për të pasur një ndryshim real, por unë besoj se me ndryshimet vogla nga secili prej njerëzve, në secilin prej fushave të tyre, duke filluar që nga terreni edhe deri në vendimarrje, unë besoj se gjërat mund ndryshohen. Dhe rriti barazim vendimarrje këtë e ka treguar, domethënë nëpërmjet pafund sfidave që ka kaluar, siç e thash, shoqëria civile në Shqipëri është një terren jashtëzakonisht sfidues. Nuk ka as meritokraci, ashtu siç nuk ka as në tregun e punës, as në politike, në shumë si përzihen, pra si përzihen në kapacitetet me të cilat ju bashkëpunoni, se me sa di ka një eksperiencë shumë të mirë ky rjet në përzihen e kapaciteteve. Kapacitete ka pafund dhe domethënë përzihja e parë është bërë nga Instituti Amerikan për Demokraci dhe nga National Endowment for Democracy, që është një organizatë botërore e stabilizuar në Amerikë, e cila e ka mbështetur gjatë gjithë kohës që nga krijimi edhe deri në zhvillim rjetin, dhe kapacitete, unë do të thoja që në Shqipëri, sidomos grave dhe të vajzave me cilat unë kam punuar, ka pafund në çdo cep të Shqipërisë. Unë e them këtë në çdo, pas çdo aktiviteti ku takoj gra dhe vajza, dalë frymëzuar se sa shumë modelet mira ne mund të gjejmë kur fillojmë dhe punojmë në terren me njerëzit e vërtet dhe kur nuk qëndrojmë në nivellet ku humbim pasaj kontaktin me realitetin që shpesh herë ndodhë me politikën. Pikërisht prandaj unë kam zgjedhur gjithmonë të jem aktive në shoqërinë civile dhe në terren, sepse është aty që jetohet në fakt me popullin e vërtet dhe me jetën reale të vërtet dhe me problematikat e vërteta që ti pasaj nesër pas nesër mund të kesh një mundësi për të zgjedhur. Ajo që ne kemi bërë shumë gjatë gjithë kohës të këtij 10 vjeçari të rjetit barazim vendimarrje, është pikërisht që kemi dashur të promovojmë modelet e mira. Dhe kemi ndërmarrë shumë nisma, për shembull edhe nisma e krijimit të një database të grave eksperte, grave dhe vajzave eksperte në fusha nga më të ndryshmet, të cilat mund të ishin aktive në media, duke dhënë një zë grave në të gjitha fushat, mund të ishin aktive në vendimarrje, mund të ishin aktive në partitë politike. Dhe them që ai database ka një potencial, vetëm ai database që ne kemi bërë, që është me qindra gra dhe vajza nga çdo cep i Shqipërisë, është një burim i pashtershëm i këtyre modeleve të mira të njerëzve, të grave dhe vajzave që ja kanë dalë në karrierën e tyre.
Prandaj them gjithmonë që her pas here ne kemi problemin tek promovimi dhe tek informacioni, sepse kapacitetet nuk na mungojnë. Thjesht neve nuk shohim vlerat, nuk shohim promovuara vlerat, por shohim promovuara antivlerat. Dhe fillojmë të besojmë se realisht terrenit i mungojnë gra dhe vajza të cilat mund të jenë lidere në çdo fush, por veçanërisht në politikë dhe në vendimarrje aty ku ne kemi më shumë nevojë për momentin për kapacitete. Kapacitetet janë, thjesht duhen promovuar dhe duhen çuar në kanalet e duhura. Po, mendoj që grat përveç se kanë këto kapacitete për të qenë lidere dhe drejtuese, janë dhe sensor real të problematikës që ka jeta në terren. E keni vënë re se sa herë që mungon ujë pishëm, sa herë që mungon higjiena, sa herë që mungon shërbimi shëndetësor, janë gratë ato që reagojnë të para. Dhe me 20 butë, jo ashtu dhunshëm. Pa tjetër, sepse gratët e vajzat e jetojnë, si që thame, jetojnë në teren jetën reale, i prekin problematikat, sidomos përsa i përket familjes, por edhe përsa i përket komunitetit. Prandaj unë them gjithmonë që hapi parë i futjes në jetën politike të një personi duhet të jetë pushteti vendor, sepse është pikërisht aty nga komuniteti që fillon të njohë cilat janë problematikat reale. Edhe këtë fuqi e kanë edhe shumë më tepër gratë dhe vajzat. Dhe nga ana tjetër është e rëndësishme të kuptojmë që nëse politika në konceptin ideal të saj është një grup përfaqësues i popullsisë, dhe popullësia është e përbërë 50% vajza, gra dhe 50% burra dhe djem, pa tjetër që edhe në vendimarrje duhet ketë perspektivat ndryshme gjinore. Pra si kur asnjë kapacitet mos ketë njëra nga gjinit, por tjetë në vendimarrje, sjell thjesht një perspektiv e cila është e nevojshme për një vendimarrje të duhur. Nuk mund të marrë një gjeni vendime për gjenin tjetër, sepse nuk e di se cilat janë problematikat reale që ajo ka në jetën e përditshme. Kështu që nuk mund të marri edhe një vendimarës vendime pa konsultuar për shembull nënat për fëmijët e tyre ose pa konsultuar grupet e ndryshme të interesit. Pikërisht kjo lidhja me komunitetin dhe me terrenin, unë them që është gjëja më e dur për të bërë për të patur një politikë realisht përfaqësuese, edhe një politikë që bën gjëra dhe që janë konkretisht për popullin, dhe për komunitetin. Kam një tjetër shqetësim, në fakt është shqetësim, sepse duke jetuar në Shtetet Bashkuara të Amerikës, ku vihet re që dhe këtu ka shumë organizata, shoqata, shpeshherë krijohen divergjenca dhe mbase ju mund t'i keni prekur. Edhe atje në realitetin tuaj. Ne shpeshherë kërkojmë të mbrojmë kauzat të mëdhaja, por në fakt nuk dim të komunikojmë mirë dhe normalisht me njëri tjetrin. Si keni arritur juve të menaxhoni për kaq vjetë një shoqat me gra dhe zonja, ku shpeshherë gratë janë armiket njëra tjetës, të themi, sepse kjo frymë ekziston kudo. Ndoshta jo vetëm mes shqiptarësh, mes humanësh në përgjithësi. Si mundet një lider i mirë ti te kaloj problemet që sjellin divergjencat e brendshme, që bëhen ndonjëherë dhe shkatrimtare për organizatën. Mes brenda gjinisë është për mua është një mit, sepse unë kam dëgjuar gjithmonë para se të filloja punën me reale me gratë dhe vajzat, se gjithmonë kam qenë aktive për sa i përket kësaj pjese, dhe kam përshtypjen se është një mit, sepse unë nuk kam gjatë gjithë punës time kam parë se sa shumë solidaritet. Dhe këtu po flas për ato qindra vajza dhe gra që kam takuar në kuadër të rjetit barazim vendimarrje dhe që janë antare. Kam parë se sa shumë solidaritet ka mes njëra tjetrës dhe se sa shumë mbështetje mund të gjesh tek njerëz të cilët ti në jetën e përditshme mund edhe të mos i shohësh. Pse e them këtë? Sepse rjeti barazim vendimarrje është i shpërndarë në 12 qarqe të Shqipërisë. Pra ka gra nga Korçë, ka dhe gra nga Dibra, nga Kuksi, cilat fizikisht mund të janë shumë largë me njëra tjetrën, por kam parë dhe kam përjetuar historitë jashtëzakonshme të mbështetjes së tyre me njëra tjetrën, të cilat mua më kanë frymëzuar në punën time. Dhe unë e them gjithmonë që juve vetë që jeni një nga antarët e para të rjetit dhe të gjitha gratë që janë antarët e rjetit janë një frymëzim për mua. Dhe që duhet mbajtur gjallë. Unë jetoj me atë frymë. Pra nuk është, për mua nuk është lideri që e bën frymën, është grupi që e bën frymën. Dhe kjo frymë është, domethënë,
ka patur shumë reagime edhe nga organizata tjera që janë jashtë Shqipërisë. Pra nuk funksionon vetëm brenda Shqipërisë, por edhe organizata tjera kanë kërkuar të kuptojnë se si ky shembull kaq i mirë mund të përhapet edhe në vende të tjera të botës. Jo vetëm nga shqiptarët, por edhe nga gratë e vajzat që janë në vende të tjera dhe na kanë kërkuar që të shkojmë të ndajmë eksperiencën tonë, të ndajmë atë çka ne kemi për t'i dhënë edhe organizmave tjera. Kështu që për mua ky është një sukses i cili ka frymzuar edhe organizma tjera vetëm brenda Shqipërisë. Për sa i përket bashkimit shqiptarëve kudo që ndodhen, unë kam besuar gjithmonë këtë gjë. Kam besuar që bashkimi është ai që realisht e bën fuqinë dhe siç e thash, ne kemi dhënë shembullin që ndodh. Dhe për te ndasive të ndryshme, për te mendimeve të ndryshme që patjetër mund të gjithë mund t'i kemi, kur bëhet fjalë për kauzat caktuara, të rëndësishme për sa i përket jetesës së gjithë secilit prej nesh, unë besoj se aty nuk ka më ndasi. Aty besoj se duhet bashkohemi për sa i përket a ka ardhur ky moment? Besoj se për Shqipërinë tani është momenti më akut. Pra, nëse ka patur nevojë përpara ose do ketë nevojë ndoshta në të ardhmen, unë besoj se tani është momenti i dur. Tani është momenti i dur që shqiptarët jashtë Shqipërisë t'japin, të mblidhen me njëri tjetrin dhe t'japin kontributin e tyre për ata për fushat e ndryshme që mund të kontribuojnë në Shqipëri, por edhe për frymën e bashkimit që mund që ka për cilën ka nevojë Shqipëria në këtë moment. Për një frym të promovimit të vlerave, për një frym të kontributit pozitiv që secili nga ne mund t'i japë në fusha nga më të ndryshmet. Nuk ka nevojë të jemi në politik për të ndryshuar fatet e vendit. Fatet e vendit i ndryshon një mësuese, i ndryshon një student, i ndryshon dikush që punon në shoqëri civile, i ndryshon dikush që punon që është inxhinier. Pra me vepra shumë të thjeshta. Me vepra shumë të thjeshta dhe të bashkuara dhe të bashkërenduara me njëra tjetrën. Dhe nga ana tjetër i ndryshojmë gjithë bashkë nëse mësojmë të kërkojmë llogari atyre që kemi zgjedhur për të qenë vendimarësit tanë. Nuk mund të lëmë një grup njerëzish të shkëputur nga realiteti, të vetëm dhe të presim që ata të marrin vendimet e duhura për jetën tonë të përditshme. Në qofë se ne, se nga një anë, shoqëria civile duket pak si një kritizer i përhershëm i politikës, dhe her pas herë unë e kam edhe problem personal këtë gjë, sepse dukem gjithmonë njeriu negativ që nuk i pëlqen asgjë që bën politika, por është shumë e rëndësishme që ne të jemi, siç themi në anglisht, watchdog, të rëndësishëm për sa i përket vendimeve politike. Nga ana tjetër, duhet jemi edhe mbështetës të njëri tjetrit. Pra le ta mbështetim këtë komunitet që merr vendimet për ne me informacion, me pak presion, me pak me të gjitha mekanizmat dhe me mekanizmat, por edhe me ekspertizën tonë. Pra nuk mund të marri një jurist vendime për sa i përket një fushës së inxhinierisë. Patjetër që duhet kontribut nga ky kontingjent që edhe është kontribut teknik. Por pse them këtë gjë? Sepse her pas here neve jemi mësuar, nuk e di nëse është koncepti shqiptar ose mund të jetë edhe global, që presim gjithçka të vinë nga lart, pra të vinë nga partia, të vinë nga shoqëria civile, presim që të vinë nga biznesi apo presim që të vinë gjërat nga lart poshtë. Realisht, nëse duam që gjërat funksionojnë, duhet kuptojmë që gjërat vijnë nga poshtë lart dhe janë ato që janë më të qëndrueshme. Pra jemi ne njerëzit që duhet kontribuojmë ditë pas dite në mënyra nga më të ndryshmet për të bërë një Shqipëri më të mirë. Dhe siç e thash, besimi që un kam për momentin është vetëm diaspora shqiptare, kudo që ndodhet, por veçanërisht ajo në Amerikë, mund të japë një kontribut jashtëzakonshëm fryme dhe mbështetje për sa i përket por edhe presioni, sepse janë qytetarë shqiptarë të cilët jetojnë çdo ditë në demokracinë amerikane. Edhe demokracia amerikane është ajo që jep qytetarit shumë zë, shumë vetdije për drejtat e veta dhe shumë vetdije për atë ndryshimin që edhe një qytetar i vetëm mund ta bëjë duke i kërkuar llogari atyre vendimtarëve të cilët i ka zgjedhur me votë. Kjo gjë edhe her pas here na mungon. Kështu që kemi nevojë për këtë ekspertizë, për këtë historik jetë që të gjithë ata qytetarë shqiptarë që jetojnë në Amerikë mund ta sjellin dhe mund të bashkohen me njëri tjetrin për të bërë një komunitet dhe një zë i fortë
jo vetëm në Amerikë, por edhe për edhe në Shqipëri për Shqipërinë. Kështu që për mua koha është tani. Bashkimi, koha është tani dhe bashkimi është I rëndësishëm. A mendoni që ekzistojnë marrëdhënie të mira midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Duket sikur shpesh herë ka disa situata të cilat instrumentalizohen, keq përdoren dhe duket sikur Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë protektor, po ndjekin më shumë se ç'duhet jetën shqiptare. Si mund të bëhet më interaktive dhe më e pranueshme në atë terrenin që ju me të drejtë e konsideroni si sensitiv krahas problemeve që ka realiteti shqiptar. Ne si televizion nuk lëm njëri paftuar nga ata që vinë nga Shqipëria me dashurinë më të madhe, kemi dëshirë të ndjekim, të dëgjojmë çfarë ndodh, na pëlqen dinamika intelektuale atje, po a ekziston kjo frymë atje për pjesën shqiptare që jeton këtu dhe që me të vërtet është inspiruese. Është, unë do të thëj që është shumë e rëndësishme që të kuptojmë se sa e rëndësishme është pjesa e shkëmbimit e eksperiencave të ndryshme. Kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme për mendimin tim, sepse unë kam jetuar shumë vite jashtë dhe kur kthehesha në Shqipëri dhe jepja mendimin tim për diçka, mësoshin gjithë, di si është puna atje, ke shumë kollaj, se je aty jashtë, e ke jetën tënde në rregull dhe ne këtu luftojmë me gjithçka, me gjithkënd, s'kemi kushtet më bazike, kështu që ne nuk duam mend nga ata që janë jashtë. Por ajo që nuk e kuptojmë është pikërisht kjo, që jeta jashtë nuk është lule dhe që emigrantët shqiptar jashtë vendit kanë kaluar shumë sfida. Kanë kaluar sfida nga më të jashtëzakonshme për të integruar në shoqëri të ndryshme edhe me për shkak të imazheve të caktuara. Amerika është një vend I cili nuk ka problematika të tilla, por në pjesën më të madhe të vendeve të ndryshme, sidomos në Europë, është shumë e vështirë të integrohesh në një jetë dhe të jesh në nivellet e dhura që I barabartë me qytetarët e tjerë. Kështu që shumë e rëndësishme të kuptojmë se çfarë eksperienca është jashtëzakonshme një komunitet I tërë mund të sjelli për Shqipërinë. Nga ana tjetër, marrëdhënia me Shtetet e Bashkuara të Amerikës është një nga unë do të thoya është një nga gjërat më të mira që I ka ndodhur shoqërisë shqiptare dhe Shqipërisë në përgjithësi. Shtetet e Bashkuara të Amerikës nuk janë konsideruar asnjëherë nga populli shqiptar vetëm si një partner, pra si një partner politik, strategjik, qoftë edhe ekonomik, por janë konsideruar si një vend mik dhe si një popull me cilin ne jemi vlezër. Do të thënë gjithmonë ka qenë kjo frymë edhe më përpara viteve të komunizmit, të prishjes marrëdhënieve të gjithë peripecive që kemi kaluar, por edhe gjatë këtyre viteve. Pra nëse ka një shpresë për shqiptarët që jetojnë aktualisht në Shqipëri, ajo është Amerika. Dhe unë do të thoja që do ishte mirë që të mos ishte vetëm Amerika si një destinacion për të shkuar dhe për të larguar nga Shqipëria, po të ishte Amerika si një shembull I cili të merrej dhe të implementohej edhe në Shqipëri, nga vetë qytetarët edhe nga politika. Pse e them këtë? Sepse Amerika është bërë me njerëz që kanë besuar në një shtet I cili është bërë I tyre. Njerëz të cilët edhe sot e kësaj dite kanë një krenari të pafundme për flamurin e tyre, për historinë, për kontributin që kanë dhënë të parët e tyre në këtë vend dhe për kontributin që ata mund t'i japin. Është një krenari që ti nuk e gjen. Janë tre principe brenda kësaj sentence në fakt. Flamuri, historia dhe kontributi. Dhe kontributi është më I rëndësishme. Ne kemi shumë të rëndësishme pjesën e flamurit, historisë, ndonëse të ashtë edhe tek historia, po fillojmë të ndikojmë me vlera negative. Por kemi, unë them që qalojmë tek pjesa e dëshirës për të dhënë kontributin. Është një shprehje shumë e bukur që ne e përdorim gjithmonë, që në fakt është thënë për Amerikën, por ne e përdorim për Shqipërinë. Mos pyet çfarë mund të bëjë Shqipëria për ty, por pyet çfarë mund të bësh ti për Shqipërinë. Dhe unë jetoj në Shqipëri. Jam e sigurt që njerëzit kanë problematika nga më të ndryshmet që ndonjëherë janë më të mëdha se ç'duhet. Ndonjëherë mungojnë gjërat bazike, ajo që po bisedonin pak më parë, mungon një sistem shëndetësie minimal, mungon një vizion në edukimin, në arsimimin e fëmijëve edhe të rinjve, I cili po eksperimentohet në mënyra nga më të ndryshme prej vitesh tashmë,
mungon një mbështetje ndaj biznesit, i cili po, po të kurret me taksa, me tatime, me gjëra nga më të ndryshmet dhe po bia jo fryma të dhënit një kontribut edhe në pjesën e ekonomisë, por nga ana tjetër besoj se në qofse njerëzit arrin të reagojnë në mënyrën e duhur. Dhe këto problematika mund të zgjidhen pak nga pak. Do me thënë kemi arritur në një stad që problematikat janë gjigande. Por nga ana tjetër, unë mendoj ende, dhe prandaj vazhdoj të jetoj ende në Shqipëri, që ndryshimi mund të bëhet. Dhe një nga partnerët kryesor për mendimin tim për këtë gjë, janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pikërisht në trajnimet e shpeshta, edhe nga Amerikanë, ata e kanë konsideruar si një vlerë, një rjetë, i cili mblidhet bashkë dhe bëhet një zë më shumë për kërkimin e të drejtave. Pikërisht, aty doja të dilja, a është partner për juve Shtetet e Bashkuara të Amerikës në këtë mision që më vjen mirë që është jetë gjatë ende në Shqipëri, nga ana e rjetit? Unë do të thoja që pikërisht ne fal mbështetjes Shteteve të Bashkuara të Amerikës që ne jemi këtu mbas 10 vitesh. Siç po thoja, është vështirë në Shqipëri të çahet në pjesën e zhvillimit të shoqërisë civile. Edhe është vetëm fal mbështetjes së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, edhe pra personale me shumë njerëz që kanë ardhur dhe që na kanë mbështetur, por edhe institucionale, që ne jemi këtu ku jemi sot dhe jemi edhe më të fuqishëm. Sepse ajo që unë them gjithmonë është nëse ne duam që Shqipëria ndryshojë dhe të heci dhe të bëhen gjëra pozitive, duhet të mbështesim modelet e duhura dhe njerëzit e duhur. Dhe në këtë rast janë zgjedhur njerëzit e duhur për të mbështetur. Janë zgjedhur të gjitha ato gra dhe vajza, të cilat janë modele të shkëlqyera në qytetet e tyre, në partitë e tyre, në fushat e tyre, të cilat janë mbështetur, më aq pak mundësi sa kemi patur, për të ecur përpara dhe për të bërë një zë dhe mbi të gjitha një model. Dhe prandaj them që janë bërë tashmë një zë i fortë, por mund të fuqizohen edhe më tej. Mund të fuqizohen duke bashkëpunuar me të rinjt, mund të fuqizohen duke bashkëpunuar më tej me komunitetin, me problematika nga më të ndryshmet, por shumë një nga problematikat që ne kemi aktualisht është rritja e rasteve të dhunës në familje në mënyrë eksponenciale. Gratë dhe vajzat në vendimarrje duhet të kuptojnë që janë një zë për ato gra që nuk kanë zë. Dhe jo vetëm për gratë, por edhe për burrat dhe djemtë, po veçanërisht në Shqipëri u mungon zëri grave dhe vajzave. Se po transformohet familja zonat shqiptare e lira, çfarë po ndodh? Është ekonomia apo ka shumë procese? Unë tek ekonomia nuk jam shumë e sigurt. Do të thënë gjithmonë kur kemi problematika, sidomos edhe në familje, ja vën fajin varfërisë. Unë kam jetuar në shumë vende ndryshme të botës, njëri nga këta ka qenë Kuba. Kuba, për shkak të bllokimeve të ndryshme, për shkak të situatës në cilën ndodhe, ishte një nga vendet më të varfëra që në cilat unë kam jetuar. Ata nuk i vengonte varfëria për të qenë të dashur me njëri tjetrin, për të qenë pozitiv ndaj jetës, për të qenë njerëz pozitiv ndaj vlerave të familjes e ndaj vlerave të personit. Kështu që unë nuk e besoj që varfëria është një nga shkaqet kryesore për të cilat ndodh shkatrimi i vlerave të familjes, edhe sidomos dhuna në familje, e cili është një problem jashtëzakonshëm aktual në Shqipëri. Patjetër që është një shkak i rëndësishëm, por nga ana tjetër unë mendoj se është pikërisht dhe kthehem prapë tek e njëjta pikë, mendoj se është pikërisht pjesa e promovimit të antivlerave dhe pjesa e pandëshkueshmërisë. Unë e them gjithmonë që është shumë i rëndësishëm për ndalimin dhe ne me këtë gjë po merremi aktualisht me rjetin e grave duke përfshirë edhe të rinjt me një iniciativë që ne e quajmë fuqizojmë të rinjt dhe parandalojmë dhunën, sepse është pikërisht në moshën të re, të cilën ne duhet të fillojmë që me edukimin, duke larguar stereotipet gjinore, duke bërë të kuptojmë që dhuna nuk është një zgjidhje ndaj problematikave të ndryshme, duke kuptuar që familja është ajo që duhet jetë bërthama më e shëndetshme shoqërisë në mënyrë që ne pasaj të kemi dhe një komunitet dhe një shoqëri të shëndetshme. Dhe pastaj nga ana tjetër, është shumë e rëndësishme ndëshkueshmëria e gjithë këtyre rasteve. Kemi një problem aktual në Shqipëri, i cili e tërheqim në shpatulla për më shumë se 25 vitesh, që është mosbesimi tek sistemi i drejtësisë. Dhe është pikërisht edhe këtu që ka kauzë përbashkët me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Është një kauzë në cilën Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë pasur një zë shumë të fortë,
qytetarët shqiptarë do donin që ta kishin edhe më të fortë, po ndonjëherë shtetet nuk mund të ndërhyjnë 100% tek një shtet tjetër, po kanë pasur zërin më të fortë që mund t'i lejohesh të kishin nëpërmjet struktura të ndryshme dhe bisedime diplomatike dhe gjithçka që mund të kontribuonin. Dhe tek pjesa e pandëshkueshmërisë dhe pra sistemit të funksionimit sistemit të drejtësisë në përgjithësi, populli shqiptar ka krijuar një mosbesim të jashtëzakonshëm. Dhe është pikërisht kjo një nga problematikat që ndikon në shumë aspekte negative të shoqërisë shqiptare, siç ndikon te dhuna në familje për cilën e po flisnim. Pra, është krijuar ky koncepti që s'ka problem, unë mund të vras këtë dua në familje, mund të donoj këtë dua, sepse në fund të fundit do gjykohem 5-6 vjet ashtu siç ka ndodhur realisht, edhe do dal prapë. Kur vret një njeri në rrugë, dënohesh 25 vjet, kur vret gruan ose fëmijët, dënohesh 50 vjet dhe pastaj dec është thjesht dhunë familje. Dhe pikërisht edhe këtu ka qenë fort zëri i grave dhe të vajzave, edhe i rrjetit barazim vendimare dhe grave të vajzave në parlament, të cilat kanë ndikuar në kriminalizimin e dhunës. Prandaj them që me bashkim bën ndryshime shumë të rëndësishme. Kriminalizimi i dhunës i ka dhënë mundësi sistemit drejtësisë që të ketë një ndëshkueshmëri më të lartë. Dhe kjo ndëshkueshmëri më e lartë për mua do filloj të sjellë rezultate më pozitive që tashmë sa po ka filluar. Dhe nga ana tjetër, edhe në përgjithësi, besimi tek sistemi i drejtësisë që është një vlerë e jashtëzakonshme Amerikës, për mua do të sjellë një ndryshim të jashtëzakonshëm edhe në Shqipëri tek komuniteti shqiptar, sepse në moment që nuk ka njerëzit nuk ka besim tek drejtësia. Do të vi. Aty ku nuk ka besim tek drejtësia, qytetarët ndjehen pambrojtur. Dhe në Shqipëri ky është problemi. Qytetarët ndjehen pambrojtur, nuk ndjehen të fuqishëm mjaftueshëm për të çuar çështje për të gjetur drejtësinë, po edhe çështje nga më të voglat. Ajo që unë kam mësuar gjithmonë të rinjve është unë jam juriste vetëm në profesion. Ju kam mësuar gjithmonë që një nga çështjet për shembull më interesante që është bërë, nuk e di nëse ju i keni parasysh ato, janë disa kështu piramid. Ca shenja të verdha, të cilat vihen në dysheme të cilat janë të rrëshqitshme. Pra, thon kujdes se dysheme është e lagur dhe mund të rrëshqisme. Këto detajet e vogla janë bërë pikërisht nga një çështje që është ngritur në gjykat, dikush ka rrëshqitur dhe nuk është lajmëruar, është ngritur në gjykat një çështje kaq e vogël dhe ato tani përdoren në të gjithë botën duke lajmëruar rrezikun. Në çështje kaq të vogla ose edhe për në pjesën e rritet ushqimore ndaj këtij, çështje kaq të vogla, të cilat në Shqipëri nuk do t'i ndërmerrte askush, janë ato që kanë bërë ndryshime në jetën e përditshme. Por neve i drejtohemi sistemit drejtësisë vetëm në ato momente kur kemi çështje të mëdha, shumë problematika në familje ose edhe në shoqëri. Unë do të thoja që është shumë e rëndësishme që të kemi besimin e duhur tek sistemi i drejtësisë për t'u drejtuar edhe për gjërat vogla që ndryshojnë jetën tonë. Nga ana tjetër kemi problematikë shumë të madhe që sistemi i drejtësisë është në një moment kritik për cilën është shumë e rëndësishme reforma në drejtësi që po ndërmerret me mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës. Por është e rëndësishme nga ana tjetër për ne si shoqëri civile dhe për ne si popull që kjo reformë të mos politizohet dhe të mos bëhet një vegël e partive politike për të patur ndikim tek drejtësia. A ka rol shoqëria civile në neutralizimin e kësaj loje që po bëhet? Apo prapë ka këtu rol, ka disa mekanizma dhe institucione që po ngrihen edhe me pjesëmarrjen e shoqërisë civile përsa i përket zhvillimit të reformës në drejtësi. Nuk e di se sa cili do të jetë impakti që do të ketë, por e rëndësishme është që shoqëria civile të ketë zërin e vetë në ato instanca ku do të jepet mundësia. Po heci me hapa të ngadalt, por unë besoj që në qofë se do të mbështetemi edhe nga partnerët ndërkombëtar në mënyrën e duhur, besoj se reforma në drejtësi ka për t'ia dalë për të ndryshuar diçka në perceptimin që kanë shqiptarët për sa i përket drejtësisë edhe mundësisë për gjetur mbështetje dhe për gjetur të drejtën në këtë sistem, që në fakt si çdo sistem tjetër në Shqipëri ka problematikat e veta. Por kjo nuk do të thotë që mungojnë edhe në botë. Kështu që thjesht unë mendoj se ne në fillim duhet ta fillojmë të aktivizohemi, të kërkojmë të drejtat tona dhe pastaj
10 herë mund mos e arrim, por një herë do t'i arrim. Dhe kemi par me iniciativat vogla me shoqërinë civile, me protestat vogla, me ndërhyrjet vogla, ne kemi arritur ndryshime të mëdha. Kështu që pse jo, nëse bëhemi bashk, gjithmonë aty mund të kemi ndryshime. Kjo vizitë në Shtetet Bashkuara të Amerikës ishte më e gjata për juve. Kur do tjetë tjetra dhe a e keni mbështetjen amerikane në funksion të ati rjeti për cilin e imi bashkë sot, barazim vendimarë? Pa tjetër, unë ustoj shpesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për shkak të shkëmbimeve, si që thash edhe të eksperiencave dhe shkëmbime profesionale që ne mundohemi të bëjmë edhe në kuadër të rjetit grave, por edhe në kuadër të nismave të ndryshme politike, dhe jo politike përsa i përket pjesëmarrjes nga ana e shoqërisë civile, por të marrë eksperienca se si mund ndikojmë në shoqërinë shqiptare, në shoqërinë civile shqiptare. Kështu që unë e dua fort Amerikën, dhe pa tjetër që mundohem që të vi sa më shpesht jetë e mundur, ndonë se jemi shumë larkë fizikisht, mundohem që të jem në korrente edhe me zhvillimet e ndryshme politike, jo vetëm të Amerikës, por edhe të botës në përgjithësi, sepse, si që thash, kemi shumë nevoj për të marrë eksperiencat më të mire, edhe për ti implementuar ato pse jo në Shqipëri, jo vetëm në çështjen e grave dhe të vajzave, edhe të fuqizimit të tyre, qoftë ekonomik, qoftë politik, apo qoftë edhe social, por edhe në fushat të tjera. Kështu që unë jam gjithmonë në kontakt edhe me të rinjt që kthehen, që studiojnë dhe kthehen, edhe mundojnë të jem sa më shumë kontakt me gjithë shqiptarët që jetojnë jashtë vendit, për shkak të eksperiencës time me rrjetin e studentëve shqiptarë në botë, dhe shpresoj që edhe këtë gjë shpresoj që do ta bëjmë shumë shpejt, pse jo edhe një deg të rrjetit grave barazim vendimarrje në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për të deg apo një lëvizje e cila të bashkojë gratë dhe vajzat që të jenë një zë i fuqishëm, jo vetëm për gratë që ndodhen dhe jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por për të qenë një zë dhe një model i mirë edhe për ato gratë dhe vajza në Shqipëri, që të cilat nuk janë vetëm ato që ne shohim në vendimarrje, por ka gratë dhe vajza në Shqipëri të cilat janë ushkelen të drejtat e tyre çdo ditë, në çdo çast, në çdo moment, në të gjitha cepat e Shqipërisë. Kështu që ato kanë nevojë për zë, ne mund të jemi zëri i tyre në maj sa kemi mundësi. Qoftë në Amerika, qoftë në Shqipëria, qoftë në shtetet ndryshme të botës, aty ku gratë dhe vajza shqiptare kanë dhënë një mesazh shumë të rëndësishëm, që nëse neve si shqiptarë na jepet mundësia, neve e dalim. Edhe pikërisht këto lloj modelesh unë do doja që të promovoja, sepse të shkosh në operën e New Yorkut, ku më qëlloj t'isha për një shfaqe, të hapësh atë libretën dhe të shohësh që shumë shpejt pas dy javësh do tjetë Ermonela Jaho, e cila do të këndojë me artistët më të mëdhenj botëror, të shkosh në kongres dhe të shohësh që aty ka të rinj shqiptarë cilët punojnë dhe bashkëpunojnë, të shkosh të vish në New York dhe të shohësh që ka një media kaq interesante sa vendin ka shqiptarët të vinë. Janë punëtor. Pra, shqiptarët ja kanë dalë gjithmonë kur kanë pasur mundësinë. Kështu që letë mos ja bllokojmë ato mundësitë që kanë edhe në Shqipëri, po të jemi neve zëri që ata të kenë një sistem meritokratik ku të arrinë të gjejnë veten, ku të arrinë të kenë zërin e tyre, sepse gjithë problemi është që bllokohen me njëri tjetrin. Duke u marrë me problemet që shpeshherë dhe shteti nuk ofron në standardin e duhur. Po, në fakt e lirë intensifikimi marrëdhënieve midis Shqipërisë dhe Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtë nuk kupton që eksperiencat e mira të këtushme të shqiptarëve të këtushme ti përcjellim atje dhe anasjelltas. Po ne si televizion kemi një merak, domethënë, a mundet të drejtohet Shqipëria nga mjek e provuam, nga piktor po e provojmë. A mundet të drejtoj një grua në Shqipërinë? Juriste. Për jurist kemi nevojë. Juristët ja dalin, në fakt. Për jurist kemi nevojë edhe në pjesën e krijimit të ligjeve nga më të ndryshme. Është një pyetje. Jo, jes ligjeve, pyte, sepse ligjet tek ne janë pikërisht maksimalisht. Unë them edhe kam besuar gjithmonë që nuk ka rëndësi profesioni atij që drejton, por them që Shqipërinë duhet ta drejtoj njerëzit që duan Shqipërinë. Pra që nuk duan të shfrytëzojnë Shqipërinë për një 8 vjeçar, për një 4 vjeçar, apo për qoftë edhe për një 20 vjeçar. Si matet kjo dashuri, sepse të gjithë deklarojnë atë dashuri. Si matet?
Dashuria matet me vepra, jo vetëm përsa i përket nivelit makro, po edhe edhe nivelit personal, gjithmonë dashurinë e kemi matur me vepra. Dhe ata që bëjnë vepra reale për një Shqipëri më të mirë, janë ata që mund të kenë një të ardhme si drejtuesit e duhur të Shqipërisë. Pse? Sepse për mua është e rëndësishëm që të kemi vizionin që është një vend tek i cili ne investojmë për të qëndruar aty dhe për të lënë trashëgimi fëmijëve tanë një vend më të mirë, pra që çdo brez ta përmirësojë. Jemi në pikën që fatkeqësisht nuk po ecim në mënyrën e duhur, sepse me sa duket edhe atyre që na drejtojnë, që na kanë drejtuar edhe që janë sot në këto pozita, ndoshta nuk e duan mjaftueshëm për të investuar të ardhmen e tyre dhe të fëmijëve të tyre në Shqipëri. Qofse ne duam ta shfrytëzojmë Shqipërinë jo vetëm si vendimarrës, por edhe si njerëz të thjeshtë. Ta shfrytëzojmë Shqipërinë për momentin që jemi aty, ta shfrytëzojmë sa të mundemi dhe pasaj të kemi gjithmonë syt për t'u larguar prej saj dhe për të jetuar jashtë. Ky nuk është vizioni i duhur. Vizioni i duhur është ne vetë lirë dashurinë e të ikurve. Dhe a ke mundësi ta krahasosh me dashurinë atyre që jetojnë në Shqipëri? Unë e kam përjetuar dashurinë për vendin kur je jashtë. Është një dashuri e miksuar me një dhimbje e cila nuk të lë të qetë në asnjë moment. Domethënë është shumë e rrallë që të gjesh njerëz të cilët janë larguar veçanërisht nga Shqipëria, se ndoshta vendet e tjera kanë ne jemi shumë të lidhur me vendin, të gjesh njerëz të cilët janë larguar nga Shqipëria, të cilëve nuk i dhëm shpirti për atë çka ndodh në Shqipëri dhe mënyrën se si zhvillohet. Pra nuk është thjesht deklarative, është një ndjenjë reale. Është një ndjenjë për mua në 99% të gjithë njerëzve që jetojnë jashtë, dashuria për vendin është aty dhe është maksimalizohet kur je jashtë, sepse arrin të shohësh edhe gjërat me syrin e një personi që i shef me mendje të ftohtë, por me zemër të ngrohtë. Kështu që prandaj unë them gjithmonë që kontributi real dhe ndryshimi real unë besoj shumë që vjen nga diaspora. Sepse të gjithë ata njerëz që jetojnë jashtë kanë jo vetëm eksperiencën, por kanë këtë dhe dashurinë që neve her pas here na e mbysin problematikat e përditshme, të cilat në një farë mënyrë se si maksimizohen aty kur je brenda këtyre problematikave, ti nuk arrin ta shohësh me vizionin e duhur nga larg të gjithë problematikën e të gjitha zgjidhjet. Oh. Prandaj them që duhet vi nga brenda, gjithmonë duke dashur vendin. Edhe unë them që njerëzit që jetojnë jashtë kanë kuptuar se sa e rëndësishme është ta duash vendin dhe të kontribosh ai sa më shumë. Duket sikur vitet e fundit është intensifikuar prezenca e diasporës në jetën shqiptare. Kam parasysh edhe kongresin e fundit. A mendon që ka një rrezik që të përdoret dhe ky element të instrumentalizohet nga politika, apo është vërtet serioze kjo lloj nisme që vërtet diaspora mund të sjellë ndryshim në realitetin shqiptar? Unë nuk besoj se diaspora është ai që le ta themi në mënyrë popullore është naive sa të përdoret nga politika shqiptare. Pra kur ne flasim për diasporën, nuk flasim për një grup njerëzish të cilët nuk kanë asnjë lidhje me Shqipërinë dhe nuk dinë çfarë bëhet edhe mund të përdoren politikisht. Ose mund të kenë pesë parë dhe i japin. Nuk është si një investim. Koncepti që kam unë për diasporën dhe siç thash, unë kam jetuar vetë dhe kam qenë vetë në ato pozita për vite të tëra me radhë. Koncepti që kam unë për diasporën është janë njerëz të cilët kanë një potencial të jashtëzakonshëm për ta vendosur në shërbim të Shqipërisë. Dhe nga ana tjetër ka një eksperiencë shumë të mirë për sa i përket demokracisë dhe konceptit real të demokracisë, të pjesëmarrjes në vendimarrje, të pjesëmarrjes në proceset e ndryshme edhe pra të komunitetit. Janë më të pjekur nga ana politika, për mendimin tim. Kështu që prandaj them që kontributi është shumë i rëndësishëm. Do ta përdorin një herë politikisht? S'ka gjë, do ta përdorin edhe dytë, s'ka gjë. E rëndësishme është që kontributi të jetë atje. Neve, për shembull, për ligjin që kemi, një nga ligjet që kemi shtyrë në parlament me gratë dhe vajza për sa i përket kuotës, kemi pasur sulme dhe politizime nga më të ndryshmet, sulme nga më të ndryshmet, sfida nga më të ndryshmet. Por nuk i morëm parasysh, ecëm përpara, ligjë sot dhe ne ja u kemi dhënë në trashëgimi atyre që do vinë pas nesh. Kështu që e rëndësishme është kontributi të jepet dhe të mbetet aty për Shqipërinë nga shqiptarët.
Dhe dashuria për mua nuk është një koncept i një ëndre butaforik. Dhe butaforik dhe një koncept filozofik, për mua është kontribut i përditshëm. Dhe për mua të gjithë, jo vetëm ata që janë brenda Shqipërisë, por edhe ata që janë jashtë Shqipërisë, mund ta japin në një mënyrë apo në një tjetër. Duke vënë në rast par atë dashurinë dhe vizionin e duhur, sepse të gjithë e kemi lënë nga një njeri i cili na dhimbset në Shqipëri. Unë shpesh herë e them këtë gjë për ata qindra mijëra të rinj që fatkeqësisht aktualisht duan që të largohen nga Shqipëria. I them mos e lini Shqipërinë se gjithmonë do të keni dikë që do të lini, edhe nëse nuk e doni vendin, do dikë që do doni do ta lini aty. A ekziston vërtet kjo frymë e ikjes apo duket sikur media e intensifikon dhe artificializon? Jo, media në fakt është më pakët se ç'është realisht. Fryma ekziston dhe shumë e rrezikshme për Shqipërinë. Duke qenë se në këtë moment, nëse përpara kemi patur një dëshirë për të larguar të shtresave të cilat ishin të papuna, kishin problematika jetësore dhe që kërkonin një jetë më të mirë jashtë, edhe nga ana tjetër të studentëve të cilët kërkonin studione dhe pasaj nuk e dinin nëse do ktheheshin apo jo. Aktualisht në Shqipëri kemi një dëshirë për të larguar nga vendi të shtresës mesme. Dhe është pikërisht kjo një nga rreziqet më të mëdha do thosha unë të zhvillimit të një vendi. Sepse shtresa mesme ajo që mban konsumin dhe që mban edhe vlerat reale të një shoqërie në shpatullat e veta. Në momentin që njerëz që kanë punëra shumë të mira në Shqipëri, që kanë një jetesë që mund të duket shumë e mirë dhe që kanë mundësi për të jetuar në Shqipëri, kërkojnë të largohen nga Shqipëria për një jetë më të mirë dhe për kushte bazike më të mira në vendet e ndryshme të botës, dhe sidomos në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për mua ky është një tregues që kemi shumë për ndryshuar për momentin dhe nëse nuk reagojmë tani do biejmë edhe më poshtë. Pse? Sepse shtresa e mesme kërkon kushtet bazë për të pasur një jetesë të mirë. Pra një sistem shëndetësie të mirë, një sistem arsimor të mirë, edhe një mundësi, një mjedis të përshtatshëm, edhe për të bërë biznes, edhe për të investuar të ardhmen. Çdo gjë që ne bëjmë është një investim për të ardhmen, kudo që të investojmë. Pra problemi që ne nuk kemi shpresë për të investuar të ardhmen tonë dhe të fëmijëve tonë në Shqipëri, është një problem shumë real i momentit. Kështu që për mua momenti për të reaguar tani për një frym zhvillimi dhe për një frym atë dashurie është momenti i dur. Po. Faleminderit Elira që ishit në një jetë disa histori, në fakt folëm për historinë e një rrjeti, por duket se ka shumë problematik për të zgjidhur ky rrjet dhe mbas edhe shumë mekanizma të tjera që duhet të ndërveprojnë në Shqipëri. Faleminderit juve që jeni një zë si televizion edhe juve personalisht jeni një zë i fuqishëm i shqiptarve këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe faleminderit që bëni nisma nga më të ndryshme për të promovuar vlerat edhe për të promovuar shqiptarët e mirë kudo që ata ndodhen. Ne mundohemi të jemi bashkë. Faleminderit që jeni një zë i vlerave dhe faleminderit shumë për ftesën, është shumë kënaqësi. Të nderuar miq të ekranit të televizionit kulturës shqiptare, ne sot në një jetë disa histori kishim një të ftuar të veçantë. Ajo është drejtuese e rrjetit Barazi në vendimarrje, ishim me Elira Çepanin. Miru ta kofshim.